Shikues të nderuar, jemi në fshatin Gorazdes të Pejës. Pak më herët është raportuar se në shkollën fillore këtë fshatit është vendosur një flamur i Serbisë, po i njëjti tashmë nuk është. Për me marrë detaje, ne kemi provuar me taku drejtorin e shkollës, që është menaxher i kësaj qendre, mirë po na kanë thonë stafi këtu që ai nuk gjendet, ka shku me votu në Mitrovic. Me neve është një zotni i cili është antari i Komisioni Qendror Zgjedhjeve. Zoti Byty që më herët është raportuar për një flamur të Serbisë këtu i vendosur. Çka ka ndodhur? Pse ka qenë këtu? Mëngjes ka qenë. Flamuri është ardhë, e kanë lajmëruar policinë, policia është ardhë dhe e kanë hekë. Apo dihet kush e ka vendosur? A ka qenë çdo herë këtu? Çdo herë ka qenë. Edhe 3 parë zgjedhje kanë qenë këtu, okon. Flamuri ka ekzistuar. A dini ju, a është e lejueshme me lani flamur ato? Po kur s'ka reaguar, as përpara, kësira i kanë reaguar dhe e kanë hekë. Pra e kanë hekë policia. Erdhën policia e hetus. Ata erdhën edhe insistuan edhe hekën. Çu ka shku procesi deri me tani nderuar? Mirë ka shku pa të lashë, pa kur gjë, flamuri u hekë. Kur gjë s'ka pas asnjë farë ekscesi. Shikues të nderuar, këto janë detajet e fund nga fshati Gorazdes. Ne do të qëndrojmë gjatë gjithë ditës në Pejë, por edhe në rajonin si në Deçanen Klin, për me pru informacionet e fundit rreth procesit zgjedhor.